Pace fate ve a Soni, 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 mi gotë shkurt, Soni! Soni e thrasin qunat e lajgjes me përkëveli, se këshu me letra sana ka. I dini ju të gjitha, a? A ti njëra bashkë me këto letrat, ti se do në nëzirë dhe stërgjyshin do i diti me letrat. U ka dalë ti, të shava Soni nën ty. E, ma shave. Ma, po mos u mërzit mi në në që logëll, bubu që i vogëll, në falë, mi në falë, zoti ma. Moj ti, ignorante, mua së më pëmë për shtypje fare, more vesh të do t'ja ti fare, se një bjerë në qindra ngrien. Ajde, ha. Zogu, shi që bo filmave shqiptarë, kjo zborë gjithë natën. I shikon të ajë gjithë mund filmat shqiptarë. Se që fa që shikon të ajë, 50 Shades of Grey? Qatë më qatë, shi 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 aman. Janë filmat e kohë. Dhe gjo se juve nuk më kuptoni mua. Pa minas qaro aman. Unë nuk e kam halin këtu mi goca. Problemi im është se unë doja të besi interesante gjoja, edhe i thashtë të kam bërë naftën ty me qa këti mbaj që të gjitha. Lash qanë të nguqi, mi vali që nguqi, lash ati e kam marrë të sërogaton. Ky po që që nga halë. E halë është, është firmato. E mi mirja, këtë e përdorun për... Rap, stoll. Që mërë zita që lusë rogatë? Së rogatë, pra. Puqi, puqi, tërdi puqi. Pua? Jami. Hajte ku që litën pak të kje. E, gili, gili. A ma dhe ti se mban shaka në fare. A, mërë zotë sa të lezeq me më ke bërë, gjitë batuta jam. Po, po, të zotë i të bëri të lezeq. Nuk të në gjanë si kjo mi kur ikon ka puqi me valigë ndorë. Mua mërë të keshë nge. Se unë sëri si punë e saj kur ikon me valigë ndorë, unë rritë tre orë duke u bërgati. O, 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 pëse të tre? E që ta kuptoj pra i hajvani. Se qa po hum. A, shiku do me da, moj po. Kjo qa do jetë? Moj, prit, prit. Ja, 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 ja. Qa? E, më duke si një gocë, po së është ta jo, jo. A, po, ndoshta ka ikur dhe kjo nga Sonimi. Nga Sonimi. Komi, do e këtë në dashuri dhe të, ka marrë valigjen. Jo, mi motër, se s'ka fitur për Sonin, kjo, uff. E, po që e kalon i dashur e kalon. Po, pra, ku shë di që e ka kërkuar kjo, mi se ka blera i, e kjo, bap, valigjen e ka ikë. Ta thot motra jote. Sigur, ta jap me jetën, kjo i ka kërku makinë. E di pse sa ju ka këtë rëllë qëtëria të po prej, dhe mbi të gjitha në këmpë. Ajde, ajde, shimi qatë bëj eksperienca, e dalo direkt tjetra, bravo, bravo. Duket, e s'është nevoja. Jam kurioze, si djakët. Si kërkoni të makinet në qënë, si djim? Po si kërkojmë si puna juaj. Si kërkoni? Kemi dhe në taktin tonë. O një raman. A po qi, o zemra. Unë jam lodhër duke e tërë në këmë që ti të ndërë, më blesh një makinë. Jo, i thaj. Po qërë e fa bukë, i ka thënë kjo. Se pa bukë dhe ke qënaj. Mori valigjën edhe iku. Sigur. Po që e ka lënë i dashuri, e ka lënë. Pa, 100%. Normal. E bo, se da në mamë duke mamë të. Mos është gjë kurëvë kjo. Gjo, e marve shumë atë në që pëse është e Dorës kjo. O, Dora! Në shkën që të kukën. Në falë, në falë, në falë. E këse u kukën. Hajde, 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 prëve një aman të shofim një qëmë. E, o... Goca, si e? Si e kalove? Mirë, po, si e. Mirë. Mosu mërzitmi, mosu mërzitmi, gjithi kalojmë të probleme. Që vret mëndja ti dhe? Hihi, sa do kalosh ti? Oh. Ja dhe kjo është që janë këtë halka. Dhe që motrë, janë gjithë legena, e disat poshtër janë. Shplasi ty, një bjenë qindra grinë, mos e vrit mëndje fare. Do gjesh një më të mirë. Më të mirë do taj gjesh, si që nje si rush. Po, po për qëfar e keni fjallën? Për ty. Për ty. Për ty. A kalën i dashurit ty? A jenë da nga i dashurit e? Jo, nga do një konfuzion. Po, valigje? Unë jam e valigje sepse jam blogere. Blogere? Po. Më falë, që është blogere? Shpjegoja pak. Blogere do të thotë, vizitoj vëndet të ndryshme dhe postoj foto nga vëndet të ndryshme. Njerëzit pëlqen postimet e mija, gjë që më shtyn mua që të bëja koma më te për foto. A, do me thënë që një turiste që prezë lartë e poshtë? Ja. Jam influencer. Qa është influencera? Blogere. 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 Po. Influencer. Qa është? Tani goca, po më falni sepse duhet iki më erdhi taksia. A, ikri, jam barë, qao. Po mirë më i shoqeni. Po kujtë t'ja fuzi ajo, ha? Më thotë mu blogere, influencer, u qa drejqin tha. Po jo me jo, se gënjena e se ajo që brezë bënë e përbënë, njërin do t'a kapja e se zbënë, se s'më shpëtot do t'mua. Po dhe unë debilja nga sot e tutje nuk se më undava, po do them,
Jam blogere.